gjithçka është bërë shkrumb e hi në katin e tretë të shtëpisë së familjes Recepi. Mbrëmjen e së hënës, Rufeja goditi shtëpinë e cila gjendet në fshatin Celin të Rahovecit. Dhe jo vetëm në këtë kat, dëmët janë shkaktuar në të gjithë shtëpinë, pasi ujë përfikjen e zjarrit deportoi gjithandej. Pronari i shtëpisë tregoi se si ndodhi e tëra. Ama nuk unë një goditje shumë e madhe rrufes, ama ma madhe që ka po të funë që ka mund me goditë, si pas një eksperti që ke ma herët. A i shumë tha, okun, goditja okun 1800 vatë. Qa që okun e madhe dhe tha, fat jujo që keni pas rrufe pricin shumë të mirë edhe ka mund me okun edhe ma keqë. Ofër 14 njerë besoj që po, se okun shpia okun ndërtirë shumë në okun e nevimi e i. Uje ka dëmtu thuja komplet shpijen, çdo plafon, çdo mur është i lagur, edhe ka dëmtuar invertorin mëna çdo sem. Për ta lokalizuar zjarrin e shkaktuar nga Rufeja, zjarr fiksit sipas Recepit u vonuan rreth 1 orë. Policia e ardhur shumë shpejt, zjarr fiksi në tek mas 1 orë. Do të thonë me tajm dëshpërum shumë, për shkak se ata nuk kishin as mjete, edhe kishin kushte shumë dobta. Do të thonë edhe dektet edhe zort e gypat që ujin e gjujnë, ata i kishin të shpërthym. E për këtë vonis, nga shtabi zjarfikseve në Rahovec, ka një arsyetim. Kemi pas firi nga orat 24:05, kemi shku me ku, po një zjarfiks shofer ka pas ndeshje gjatë rrugës, do shtë paku vunu. Gypat nuk jënë të kundë shpërthym, se kemi gypat të reja, që shkën marrë informacion të unë nuk di, a familjar, do familjar ankohet. Se zjarfikës dhe të mishku edhe për 2 minuta në vendjarës, ata kanë ato problemet e vetë. Nga komuna e Rahovecit, të martën kanë bërë edhe vlerësimin e dëmëve, por nga kjo komun, thonë se nuk kanë buxhet për kompenzimin e dëmëve, andaj presin ndim nga niveli qendror. Fatkeqësisht komuna e Rahovecit ka një buxhet shumë të vogël për kompenzimin e dëmeve nga fatkeqësitë natyrore. Ne mirëpresim ndihmën e ministrisë, ndihmën e qeverisë, ndihmën e ambajes për ta kompenzuar vetëm këtë dëm, por edhe dëmet tjera që janë shkaktuar nga fatkeqësitë natyrore ditëve të fundit. Për shkak se shtëpia është bërë e pabanueshme, familja Recepi aktualisht janë duke qëndruar tek familjarët e tyre.